Fifi dhe Graniti plotësojnë dëshirën e fansave, veprimi i fundit tregon shumë për raportin e tyre. Granicana dhe Filloreta Raçi janë dy prej personazheve më të komentuar dhe të përfolur në mediat roz për raportin e tyre në Big Brother VIP. Pas daljes nga Big Brother, marrëdhënia e tyre pati një krisje në daljet e tij publike. Graniti u shpreh se gjërat mes tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk kanë shkuar dhe aq mirë pas eksperiencës në këtë reality show, por së fundmi Fifi dhe Graniti duket se kanë lënë pas të gjitha hatërmbetet dhe aventurën e Big Brother VIP e kanë parë si diçka të bukur në jetën e tyre. Graniti ka publikuar një video ku shfaqet pranë Fifi duke kërcyer dhe argëtuar me njëri tjetrin. Kështu Fifi dhe Graniti jo vetëm kanë rregulluar marrëdhënien e tyre, por kanë plotësuar dhe një nga dëshirat më të mëdha të fansave të tyre t'i shihnin bashkë. Thank you.